Shkodra në fakt ka shumë gjëra për të krenuar, edhe pak më parë liçeni, deti, por gjithashtu edhe mali dhe unë nuk di se për këtë pyes më parë. Megjithatë, në sezonet e shkuara janë vëretur jo pak problematika në infrastrukturë për sa i përket zonës malore të Shkodrës. Nëse do të flasim konkretisht, janë zgjidhur ato problematika, ka një strategji për sa i përket zhvillimit të kësaj zone të veriu të Shkodrës në përgjithësi? Po, e prekë shumë mirë, pra që zona turistike, sidomos e thejtë, është një nga perlet e turizmit malor në Shqipëri. Dhe ne nisëm direkt me disa ndërhyrje strategjike, por që do të thosha ishin ndërhyrje për herë të parë, pra. Kryesore është për herë parë ne quajmë energjinë elektrike, pra sa ata kanë mundësi për me pas dhe me mas me përdorë ma gjeneratore që është shumë e rëndësishëm. Një nga problemet kryesore? Po, kështë pra është gjenat flasë të shotë, pra në 2023 në akonë për të probleme, por që biznesmen të i bujnë për ditë dhe mas foshate që kishin kuptuan që këto ishin nër pikat kyqë që ne duhet kryojnë fillimisht, pasaj të fillojnë me brendimin edhe cilësin përgjësit shërbimin, që që nikuam tek infrastruktura, rruga shpërta shqipërtet, nikuam tek energia, tek pastrimi, dhe rritëm numër dhe aktivitetet që i organizohen në këto zona malore. Po. Por, përveç turist malor, e lirë, du me përmanë që Shkodra ka shumë zhvillume dhe trashëgimin kulturore. Dhe turisti, është shumë interesante për me thonë këtë gjë, por mund të marë mjes, mund njësë në përthejet në 6 mjesit, në pas mund qinë më hamër mjesin atje, me ba një ecë në malë, mund këthejet për drejkë në Shirokë, me palë më zëmumin e Marubit, dhe mundet për me hangër darkën në Velipoj, buzë detit në Mishi Shever. Shiroka, Marubi, shumë destinacionet të tjera, çfarë i ofron Shkodra turistit të huaj gjatë mbrëmjes? Po, nuk e di, a ke vizitu kote fundit, apo ke qenë në zonët Gjuadolit. Zonët Gjuadolit është një nga zonët ose rrugicat më tradicionale, ku jetë anasë shumë e faunshme, është pjaca dhe pedonalia kryesore ku gjithë shkodranët dhe turistat dalin, edhe në basë statistike që kemi është edhe zona më e fotografuar në darkave nga turistat, pra, ku gjenë shumë pare, në muzikë live të Shkodrës, gjenë restorantet mira, dhe shumë jetë mund kalosh orët bukra në në të kulturën edhe të qiurit jetë nga që kanë në Shkodranë.